Deutsche Parizani të këtë shmonë për të aparazuar dhe për të fituar të kikë. Me njërë të rasa, të vine Krizulaj, arin të arkoj për në zonës, është e Kuban dhe parazon, e Kuban, 26 sekonda, parazin të me një parazushme, një dhe një, shale me Kuban. Ishte një moment që ako ma ekipi kumë si nuk ishte nuk të lojën atë të të shiron nga jonë një rotim, si që kemi të të tonë, dhe tarën të i mirë, me krau në tja, të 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 shërbetë mja pyrë dhe një karamboli tovit dhe e guban dhe prodhin e kushit arritë të përgudon në rrje. Gjithë se në nëzër masi, vesta është të kushve tani, dhe ke jetë a fort të shnoj kushi, është partizane një shnoj, ka dhe pa e guban 6 gola në këtë kampionat, por realizon një kampionat për shpejt, 26 sekonda, e nëse është pjesa një, se të vizor është të për rekord. Nuk përbaha në banë në stori në shkuatës të partizani, ndërkohë që Starova i ka kërkuar ditës pas ka jetë të të Ramadanit dhe jetë të qetë në mesre. Kërkori prish të gjitha fjallet e Gjokës e kështë të duar në pushim të deshës. Që ishtë Gjoba në... Rita Gjëtë vinë, por shkëm një këtë moment një këtë.